Kujtim Kastrati kishte lënë Slovenin, ku po qëndronte që 2 vjet për të punuar në Gjermani. Të djelen e 25 kurrikut ishte nisur për në vendlindje për Rados të Raovecit, me që rast do të merte pjesë në një aheng familjar, por rruga të cilën 39 vjeçari e mori për në Kosovë përfundoi tragjikisht për të në Slavonski Brod të Kroacisë. Familjarët të mërkurën pritën kufomën e kujtimit derisa thonë se dhimbja është e papërshkrueshme. Ka ardhë se çdo gurbeçar që vim në Kosovë, por edhe me datën 6 ka pasur martu vllaun, domethënë ka martesën e vllaut. 39 vjeçari la pas vetës bashkëshorten dhe 2 fëmijë. Kujtimi ka lanë mbrapa nën babë kuptohet, ka lanë të shoqen dhe 2 fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Kujtim Kastrati u varos të mërkurën në varezat e fshatit, kurse familjarët kanë hapur dyert për ngushëllime. Në aksidentin e 25 kurriku, 2 nga 10 viktimat ishin nga komuna e Raovecit.